Mas 9 viteve e diçka martesë jemi ba prind për herë të parë. Këta po na bajnë tash muzikë neve në shpi. Kanë fillu me meloditë e tyre. Meloditë e tyre të mëdha. Vetëm kur ja u dëgjon natën zanin e tyne është knaqsi me të vërtet shumë e madhe. Unë jam i martuam, bashkëshortja eme është prej Prishtinet, Fatmirja, i kemi dy fëmijë, vajzën Lurën edhe djalin Lekën. Qofshin me jetë gjatë. Që janë këtu në fotografi, faleminderit. I kanë bo ka 2 vjetë e 4 muaj. Këta po na bajnë tash muzikë neve në shpi. Kanë fillu me meloditë e tyre. Meloditë e tyre të mëdha. Fatmirja është një vajzë prej Prishtinet, qysh se mi njoftuo, ajo e ka ditë që është në lidhje me një këngëtar i cili natyrisht puna jonë nuk është vetëm në një vend, por don udhëtime bile shpesh edhe të gjata, edhe kjo është pajtua me ata 100% prej fillimit, edhe mas.